Mirë, mirë kthyer në studio dhe do të flasim në fakt për gjën më të bukur të kësaj jave. Do flasim për festat e nëntorit, atmosferën në qytetet e Shqipërisë. Sot do zhvillojmë dy lidhje direkte. Në fakt, pastaj përvijuar në këtë transmetim maraton gjatë gjithë javës për të lidhur me gjithë qytetet e Shqipërisë për të kuptuar se si do të festohen festat e nëntorit në secilin nga këndet, në Shqipërinë veriore, juglindore, në jug e pastaj për ta mbyllur atje. E nisi me Korçës, është ftohtë Syrian dhe po na pretoni vrogu për të na përshëndetur. Mirëmëngjes Tonin. Mirëmëngjes Olga Naime. Nuk e dëgjojmë Tonin në studio, edhe një herë të lutem. Mirëmëngjes Naime. Sa bukur duket Korça. Ne prisnim bor, prisnim një petk bore. Por me sa duket duhet të shkojmë në dart për ta parë. Në fakt gjatë orëve të punit ka patur rreshtje të borës, sigurisht në qytetin e Korçës. Rreshtet kanë qenë me intensitet më të ulët, ndërkohë që në zonat malore, kryesisht në larësitë 1900 metra, rreshtet e dëborës kanë qenë me të dendra. Me dardh, rrasia e dëborës në majtë e bilës ka shkuar deri në 20 cm, ndërkohë që në majtë e maskullorës, në aksin rrugor nga fshati Shtyllë me panerit, ti ka shkuar deri në 25 cm. Tonin, e kuptojmë që Korça bën ftohtë, është periudha dhe ju e keni më të bukurën këtë periudhë në fakt. Duket sigur Korça lulzon 12 muaj të vitit, po sidomos në këtë sinë. Po të flasim pak për atmosferën e festave, si do festojnë korçarët 28 dhe 29 nëntorin. Na trego pak çfarë është organizuar, ku do festohet. A kemi një agjendë të cilën duhet edhe ta prezantoj për të gjithë korçarët që na ndjekin, por jo vetëm, edhe për të gjithë ata të cilët jetojnë në qytete të tjera të Shqipërisë. Që vendosin 28 dhe 29 ta kalojnë në qytetin e bukur të Korçës. Në fakt, Bashkia Korçës ka organizuar e ka të përvicme në kalendarin e festave të 28 nëntorit. Pra, këtu ku jemi, ndodhemi në pedonalin e qytetit të Korçës dhe pak shumë afër mejet, është edhe vendi ku organizohet festa ngritjes së flamurit. Pa në mënyrë simbolike, ngrihet flamuri vetëm pak metra pra larg mejet, ndërkohë që këtë flamur pa ngrihet nga kryetari i bashkisë dhe pas saj ceremonie ku vendosen edhe kurora me lule tek busti i luftëtarit kombëtar, me pas ka edhe një mesh, ka edhe një mesh në katedralin e qytetit, është një mesh e cila është e hershme që atëherë kur i Zot Panoli ka bekuar pra flamurin e vitit 1912 të ngritur nga Ismail Qemali. Pra, kjo traditë vazhdon në kishën ortodokse shqiptare, tashmë në Korçë më njëherë pas ceremonisë zyrtare që organizon bashkia, kemi edhe këtë moment të bekimit të flamurit në katedralin e Korçës. Ndërkohë, po nga ana e bashkisë dhe korit të lira, organizohet koncerti festiv. Por Korça në këto festa të nëntorit, shumë më tepër në festat e fundvitit, është padyshim qyteti më i kërkuar. Jo vetëm Korça, por edhe fshata turistike të Voskopojës, Dardhës, Boboshtitës, por edhe në Pogradec. Të paktën ata që kanë struktura hotelerie kanë komunikuar në fundjavë, qoftë online edhe qoftë përmedia ndryshme, që ka një rritje me 20% krahasuar me vitin e kaluar përsa i përket rezervimeve dhe akomodimeve. Është e vërtet kjo konstatuar nga ju? Ajo që të bënë përshtypje është fakti se këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera, ka shumë kërkesat të shqiptarve që jetojnë në Greqi, por dhe vendet e tjera të bashkimit e Evropian. Mund të them se deri në këtë moment që flasim së bashku, për hotelerit, pra, bujtinat, por dhe shtëpit prisë në fshatra turistik, ka patur kërkesa shumë herë dhe të latë të një vit më parë. Ne vetëm para pak ditësh kemi qenë në Voskopoj dhe kemi bërë një kronik atje. 800 vende akomodimit të fshatit të njohur turistik në juglindjet e vendit janë të akomoduara, madje janë të akomoduara muaj më parë, çka tregon se Voskopoja është e gjitha e mbushur. Kjo ndodh edhe në Korçë, nuk mund të themi 100%, por mund të themi 85-90% bëjnë me dje operatorët turistik, se dhe Korça, pra qyteti, Voskopoja sigurisht që po, por edhe Dardha, edhe Boboshtica, sepse ka shtuar kapacitetet akomoduse edhe fshati që ndodhet jo larg qytetit të Korçës, çka tregon se juglindja do të jetë edhe këtë vit vendi i kërkuar nga shqiptarët, përfshi këtu edhe ata që jetojnë jashtë vendit. Pra gjithçka ka qenë aksesueshme nëse flasim për infrastrukturë, në fundjavë kemi patur edhe pamje që na kanë ardhur nga Dardha për të kuptuar se sa në kohë kanë ndërhyrë firmat kontraktuese për të bërë pastrimin e rrugës në mënyrë që qytetarët mos kenë rrezik. Do të thotë një këshillë edhe për zinxhirët që s'duhet mungojnë?
sigurisht, të gjitha ta që do të përdorin akset rrugore nacionale, por edhe ata nacionale të fshatrave turistik të Dardhës dhe Voskopojës, është shumë e këshirushme që duhet t'jen të pajisur me goma dimërore dhe zëngjirë. Në qose me lejon, Alma, pra dje pas dite, shumë drejtues mjetësh të cilët kishin kaluar duke pundjavën apo ditën e djeshme në Dardhë, janë ulur brenda fshatit dhe aty duke kanë pasur vështirësi për të ngjitur. Edhe për faktin sepse të prantuet janë të ulta dhe ka pas prezencë të malle të akullit, duke qenë se rrugët e Dardhës janë me kaldrem, nuk është e këshillueshme që të hyjnë borë pastruese në një ran, por as përdoret të kripa. Kështu që aty ka pa hyjnë në fshat, ka një shesh qëndrimit për të gjitha mjetet, aty mund të mjalë qëndrojnë mjetet e tyre dhe të ulin me këmbë, që nuk është pa një distancë prej 700 metra largësia nga vendi ku mund të parkojnë mjetet e tyre, mund të ulen edhe për të mos patur probleme nga ato që kemi hasur ditën e djeshme. Por, të gjitha rrugët nacionale, përfshirë ato, si që thash edhe në kryeterës, të fshatrave turistik, të Dardhës, Bobërsisës dhe Voskopojës, janë të kalueshme në çdo kohë edhe për shkak të gatishmërisë së firmave kontraktore që mirëmbajnë përgjatë gjithë vitit të aksit rrugor. Tonin, është rëndësishme kujdesi dhe të zbatojmë rregullat e qarkullimit rrugor në këtë periudhë që sigurisht rrugët bëhen akoma më të rrezikshme. Nuk dua ta lë pa përmendur, më trego pak për atmosferën në rrugët e Korçës. Na trego pak për zbukurime që janë vendosur nga Bashkia e Korçës, flamujt, atmosfera, ka diçka që ulëre dhe i tregon edhe gjithë vizitorëve jo vendas që shikojnë se ne po festojmë festat kombëtare. Sigurisht, në Korçë janë të kujdesshëm jo vetëm bashkia për të pasur një dekor festiv për festat e nëntorit, por dhe vetë qytetarët korçarë janë po kaq të kujdesshëm në çdo shtëpi korçare e pasën në çdo dritare të këtij qytetit është i vendosur një flamur që kanë bënë pendije për festën e madhe të shpallës së pabartisë në vitin 1912. E qërë të një pyetje të fundit që dëshkoj sërisht e problematikat. Kemi probleme me energjinë elektrike në zonat ndryshme në qarkun e Korçës, sepse fundjava ka qënë vërtet delikate përse i përket kushteve atmosferike. Ka pasur. Pra si dhe kemi festat me drita pa drita? Ja, nuk për, shiko, në qose në shkojmë të kjo, pra mungesa energjisë elektrike, sigurisht që ka pasur në zonat të thella malore, kërësisht në njësit administrative Qerav, Dardhas, të bashkisë Pogradecit, ka pasur në njësi administrative, pra qlirim të bashkisë Kolonjës, pra janë zonat të thella malore, por gjatë orëve të punit edhe në këto zonat të thella malore përfshin edhe njësin administrative Voskopoj, edhe fshatin turistik të Voskopojës, pra kjo energji është rikryer. Nuk bëhet fjalë për qytetet, pra përfshin këtu edhe Korçën, Pogradecin, Kolonjën, Devollin, Maliqin, Pustecin, pra kjo energji elektrike nuk ka munguar. Gjatë gjithë sa kohët janë në shumë se 13 grupe punët të OSHE-s që janë në teren për të garantuar energji elektrike në rastin e festave. Sigurisht, thash, kur ka situatat e tjitha të pushteve atmosferike me reshjet të dendura dybore në zonat malore, stuji, në këto zona sigurisht që ka patur edhe ndërprerje të energjisë elektrike, edhe shputje të herë pasershme, por momentalisht që flasim çdo gjë është e normalizuar. E qartë, Tonin, të falenderojmë shumë. Falenderojmë dhe gëzuar festat e nëntorit, atmosferë sa më të mirë në Korçë. Shihemi në Korçë. Mirë se vini. Mirë, ishim kështu me kolegun Tonin Frokun nga qyteti Korçës për kuptuar më shumë edhe mbi atmosferën e organizuar për sa i përket festave të nëntorit, që në fakt është një fest që të gjithë ne bëjmë bashkë për ta festuar. Dhe Korça nuk mund të bëj përjashtime, kemi thënë shpeshherë që është një nga modelet më të mira dhe të suksesshme që ne kemi në turizëm. Funksionon 12 muaj të vitit dhe në këtë periudhë është destinacioni i vetëm ku ti duhet bërë shumë telefonata dhe sërish nuk gjen një strukturë akomoduese që të presë, qoftë edhe nga ato më të imta dhe më të vogla, të cilat ndoshta mund t'i gjesh me telefonata miq, se duhet ta themi që funksionojmë sërish në Shqipëri ende me këtë metodë. 20% më shumë se viti i kaluar rezervimet. Pra tregojmë që jemi një tendencë në rritje për Korçën dhe Pogradecin. Për gjithë qarkun e Korçës. Se ndajnë turizmin bashkë, kanë miqësore. Po, kjo është e bukura e gjës. Dhe Tonini në fakt tha 85 deri në 90% i gjithë strukturave. Po, por në fakt nga paktën
shkrime gazetarese të kolegëve tanë, të cilët janë marrë me statistika, thuhet që deri mbrëm kemi patur 93% të qakur të korçës. Bëhet e pamundur të kemi një numër të saktë, sepse dalim pas në formalitetin, duhet ta themi që ekzistojnë.